koalicioni ka ecur në një rrugë të përbashkët, ju mund ta konstatoni shumë lehtë rrugëtimin. Që nga 2018-a rrugëtimi ka qenë i përbashkët dhe ky bashkim tash i vjen në kushtet se si do të konkretizohet dhe këtu sigurisht ka dhe një strategji elektorale. Partia Demokratike me aleatët e saj natyral është duke i mbyllur marrëveshjen, ndërkohë që keni ngërçe me mendimin akoma për hir të vërtetës. Nuk janë ngërçe se sa është një negociat që zgjat pak më shumë sepse ka disa kompleksitete më të mëdha për shkak dhe të një bashkëpunimi më të gjatë me Mediun, është një aleat tashmë dhe historik i Partisë Demokratike. Kështu që ai me drejtë kërkon që partia e tij të vlerësohet dhe të së bashku të maksimalizojnë votën pro opozitës. Ndërsa, përsa i përket koalicionit me LSI-n, nuk ka asgjë në rrogoz, e gjitha është e deklaruar më qoftë nga liderat politik, po dhe nga të tjerë. Bashkëpunimi ka nisur, është në rrugë të mbarë, është strategji që e vendosin së bashku nëse do dalin me dy listat veçanta apo me një listë përbashkët, është pjesë e strategjisë së opozitës. Mund të ketë sigurisht dhe ndërthurje në qarqe të ndryshme, kështu që por është në hapat e fundit dhe së shpejti do të mbyllet.